fakti kisht duhet shikojmë raportin midis ekonomisë dhe politikës ose impaktin si, ekonomik dhe po dhe politikë. Të gjithë ram dakord këtu që politika normalisht e afekton biznesin. Por mënyra si duhet të afektojë politika biznesin. Ligjshmëria po e po sepse del nga parlamenti ligji dhe duhet jetë ligji tillë që të konsultohet, si thot zonja Elisabeta, me të gjithë grupet e interesit dhe në këtë rast biznesi. Por ama është shumë e rëndësishme që të ruhet shumë mirë raporti midis politikës dhe biznesit dhe nga pikpamja tjetër. Politika duhet jetë mbështetëse e biznesit, por jo deri në atë mas sa ti mbani frymën biznesit dhe ta politizoj biznesin.